që janë privat, unë, ata janë privat, ata çmimet e tyre duhen parë, sepse ata nuk janë jashtë sistemit, në çmimet reflektojnë kërkesat e tregut, nuk duhet parë në autoritetet që merren, si më thënë, me këtë e kuptoj, po ajo është çështje zgjedhje, pastaj nëse do të shkosh në privat, është çështje zgjedhje në dorën tënde, po jo e detyrueshme nga ana e mjekëve të spitalit shtetëror. Skandali është ky, skandali është ky që mjekët e spitalit publik, si që është rasti këtu të onkologjiku, si që ka dalë, ose njerëzit aty që janë koordinatorë, administratorë, çfarë janë, ata shërbejnë, si thuash, si dispeqer, për t'i quajtur njerëzit drejt spitalit privat, për pse do shkojtë marrë lejen në spitalin publik me shkuën privat, a e për t'i ketë parat, shkon atje, se ka gjasa që shërbimi atje është më i mirë, s'paku në pikpamje të mjetëve, të kushteve spitalore me radhë. E kuptojmë, unë do doja ta vazhdonim këtë temë diskutimi, po sigurisht nuk kemi shumë hapësirë televizive, kështu që më duhet të kaloj në një tjetër pikë të rëndësishme, e kam fjalën këtu për çështjet e politikës. Zoti Zogaj, logoja dhe vula definitivisht i kaloi grupimit të zotit Berisha dhe tani më kemi një parti demokratike dhe të vetme, pa u ngatruar me ato termat rithemelimi e çfarë kemi thënë në gjithë këtë periudhë. Po duket se kjo logoja dhe vula ka krijuar një lloj ndarje mes grupimeve. Ju mendoni një gjë të tillë, pra ka një ndarje definitive dhe kur them ndarje, kam fjalën për eksponent dhe emra të rëndësishëm, për shembull për zotin Basha, zoti Ali Beja i u largua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Si shikoni të ardhmen e kësaj force politike? E kam fjalën të këtij grupimi tani, të zotit Basha, do të dalë në një forcë të re politike, se u latën nuk kuptohet edhe nga ana e zotit Ali Bejaj, duke theksuar se strukturat janë gati, por nuk mund të përcaktojmë datën dhe kohën se kur mund të lindë kjo forcë e re. Për mendimin tim, aktualisht sistemi politik është i bllokuar në Shqipëri, është i bllokuar nga dy partitizmi i establishmentit, që është Partia Socialiste e Edi Ramës dhe Partia Demokratike tashmë e Sali Berishës. Këta kanë mbështetje fuqishme në gjithë harkun mediatik, kanë fuqi të madhe edhe ekonomike, kanë dëshmuar disa herë dhe vazhdojnë të dëshmojnë. Janë atë fabulën e tyre të bllokimit të alternativave të tjera, edhe për shkak të historisë që kanë. Por, thëmë këte, gjithkush është në drejtën e vetë që të provoje, të kryoje dhe parti të reja politike që praktikisht në gjithë të historinë e pluralizmi tonë nuk është se kanë shkrepur. Por gjithkush mund të bëjë, unë nuk paragjykoja skenë që... E dëmton kjo partinë demokratike zyrtare në Zotin Berisha në krye? E dëmton kjo forcë politike partinë demokratike të animon në ndretimin e zotit Berisha? Se ka pesh në vete dhe ajo? Po kjo, unë mendoj se nuk është një pytje retorike, sepse gjdo ndarje dëmton pjeset e ndarjes, po them. Në qësë që je partije madhe, dëmtohet partia e madhe nga një nga ndarja me partijë më të vogla. Këtu, unë kam një mendim që duhet të shpreh, që duhet të sigurohen, edhe të gjithë njerëzit që kanë dëshirë dhe kanë vullnet për të kriju partijë të reja, fillimisht duhet të arsytojnë mbi situatën politike, nëse sa i blokuar është, ose jo sistemi politikë. Sa shanse ka për sukses? Së dyti, duhet arsytojnë bi atë që e quen orientimi euroatlantik, sepse euroatlantizmi është i dy anshëm, nuk është i një anshëm, në kërkon dy palë. Nuk mjafton të deklarosh se je euroatlantik, por duhet dhe të pranosh si i tilë, të njërë si i tilë. Pra, e ka këtë specifik euroatlantizmi dhe duhet sigurohemi spaku njerëzit që janë në opozit, se euroatlantizmi nuk është deklarativ, po është një gjë që funksionon dhe njëhet edhe nga
i Zotit i punës, nga paga tjetër, nga SBA-ja, vendet e tjera euroatlantike. Zoti Zogaj, kurse sa i takon, po. Ndjesë të ndërpres, po më duhet se kam vetëm 2 minuta në dispozicion dhe më duhet ta shfrytëzoj mirë. Po, përfundoj logjikën sepse kam një pyetje të fundit. Më fal. Jo, jo. Kaç kam. Jo, dakord, vazhdoni ju. Okej, një koment lidhur me atë se çfarë u komunikua gjatë ditës së sotme nga ana e zonjës Nikolla kur tha se nuk do të ketë ndërprerje të mandatit të zotit Berisha edhe pse ka e ka përmbushur afatin kohor për të përjashtuar ose për të humbur mandatin e tij si deputet i parlamentit sepse mungesa e tij është me arsye. Pra i ka dhënë këtë lloj interpretimi zonja Nikolla ligjit. Keni një koment në lidhje me këtë gjë? Me këtë qëndrim të zonjës Nikolla? Unë mendoj se është interpretimi drejt. Kështu është. Ai nuk mungon pa arsye. Okay. Edhe ajo e ka interpretuar, mendoj unë, me logjik, nuk e di se si e trajton. Më thënë, legjislacioni, po besoj se zonja Nikolla e ka pas parasysh legjislacionin, po unë zakonisht në këto komendit politike referoj dhe arsye, dhe besoj se dhe arsye është edhe në themele dhe të ligjit. Nuk mund themi se Sali Berisha mungon pa arsye në parlament. Ai mungon sepse nuk lejohet shkoj. Okay. Që që ai mund të mbaj mandatin e deputetit, deri sa nuk i është hequr këj mandat. Që okay. Që them se është interpretuar me sakt nga pikpamja logjike. Zoti Zogaj, kënaqësi të bisedoja me ju.